Стрельове. Надо ж факт документа. А если я ожидаю, по джама дорисую. Так вот, он имеет джама дорисую. Ну, на папе, на лен шагулин сюда. Там есть и вешур, вен. Пас ходит руко. Мед мас. Мед лирит зеро комиссион. Me drejtu si mjeti, qa vëllën e njët me gjama të rësuar. Se gjama në duhet t'jen të rësuar, duhet t'jen gjama nërmaj që që kanë gjithë makinat e tjera, që janë që gullin. Dhe ma është i mas gjope për gjama të rësuar. 6 mëjëve, 6 mëjëve. 1 mëjëve, 6 mëjëve.